Katër turistë rusë që u gjetën pajetë javën e kaluar në hotelin Gloria Palace në qytet të Kavajës kanë humbur jetën në intervalin kohor mes orës 20 dhe 21:45 të datës 15 tetor. Së paku kështu rezulton nga dëshmia recepcioniste së hotelit, e cila ka pohuar se katër rusët kanë mbërritur në hotel rreth orës 20 dhe kanë shkuar në ambientet e spas, të cilin e kishin prenotuar një ditë më parë. Recepcionistja me inicialet HK është shprehur se ditën e ngjarjes ka qenë në punë pasdite dhe pishina brendshme që kishin kërkuar shtetasit rus është ndesur në orat 16:00. Punonjësia thekson se në ora 20 kanë ndezur edhe xhakuzin, ndërkohë që turistët kanë kaluar në recepcion duke e njoftuar se do të përdornin spa-n. Rreth 10 minuta më pas, me sa më kujtohet, kam shkuar tek ambientet për kontroll dhe u kam thënë nëse u nevojitej diçka. I kam parë që po laheshin në pishinë dhe kur i pyeta nëse u nevojitej ndonjë gjë, më kanë thënë se duan privatësi. Jam gjetur tek recepcioni ku jam marrë me punët e tjera deri në orën 21:45 minuta, kur kam shkuar tek turistët rus bashkë me sanitaren SD për t'i njoftuar se për pak ambientet e spas do mbylleshin. Recepcionistja thot se në këtë moment, rreth orës 21:45, bashkë me sanitaren i ka gjetur turistët rus të pajet. Kam parë turistët që ishin shtrirë, njëri në shezlon, tjetri afër shezlonit dhe dy të tjerë në dysheme afër pishinës. Jam afruar pak dhe kam folur anglisht, por nuk mora asnjë përgjigje. Nda jam trembur dhe i kam thënë sanitares që do të lajmëroj stafin. Kan ardhur dy klientë dhe stafi i hotelit, dhe pasi kam parë çfarë kishte ndodhur, kanë lajmëruar ambulancën, pasi po mendoni mos u kishte rënë të fikët. Pasi erdhi ambulanca me mjekun, kemi mësuar se turistët rus kishin vdekur. Dëshmitarja thekson se turistët rus kishin prenotuar qëndrim një javor në Hotel Gloria Palace dhe se ditën e ngjarjes kishin qenë me udhëtim në Maqedoni. Sipas saj, atë ditë ata kanë porositur mëngjesin në 6:30 dhe janë nisur në udhëtim për t'u kthyer në hotel në orën 20 të mbrëmjes. Para se të hynë në spa, recepcionistja thotë se ka vënë re se katër turistët ishin si të lodhur, por ka menduar se kjo vinte nga udhëtimi i gjatë ditës.